Jemi duke përjetuar një krizë vlerash, dhe kjo krizë vlerash nuk vjen thjesht nga mungesa të mirave, por nga padrejtësia në aksesin dhe shpërndarjen e të mirave. Kjo krizë nuk vjen nga përtacia, as nga mungesa dëshirës një qeverie për të mbajtur shqiptarët brenda dheut, por nga mpirja që sjell mungesën e shpresës. Kjo krizë nuk vjen nga ashtu quajtura ignorancë e turmës, por nga gryksia dhe paftërsia dhe paaftësia mbi të gjitha për të ndërtuar një sistem vlerash. Ne na duhet që ndërtojmë një sistem vlerash. Ne na duhet që të jemi drejt për drejt dhe të sinqert me këtë temë, sepse kuptojmë që kapitalizmi grabiçar që kemi ndërtuar këto 30 vite gjithë bashku, kush më shumë e kush më pak, nuk premton për të bërë një hap gjigant përpara. Nuk premton për të ndërtuar tregimin ton si kom, për të ndërtuar narrativën ton. Ne nuk mund të themi më që jemi kombi shqiponjave, vendi shqiponjave. S'mund të themi dot dhe vetëm që jemi kombi Skënderbeut, i Nën Terezës. Nuk mund të përdorim një patriotizëm falës, vetëm kur mbushim stadiumet tona dhe brorasim për kombëtaren tonë dhe kur vinë edhe shqiptar nga vise tjera për të broritur. Ne na takon që sot të bijem gjithë bashku dhe të përcaktojmë se cilat do të jenë qëllimet e kombit tonë për 10, 20, 30, 40, 50 vite të ardhshme. Se ku do të jetë Shqipëria, se çfarë toke do të jetë Shqipëria? Mund t'ju marr rastin e Izraelit, një vend në mes shkretë të Tirës, sot është një nga vendet më të zhvilluara në botë. Pse? Sepse izraelitët vendosën një qëllim, vendosën një objektiv. Kërkuan që vendin e tyre ta bënin vendin e dijes, u bazuan tek ekonomia e dijes dhe tek inovacioni. I than botës që toka tyre është tokë e bekuar. Le mos futemi në këtë debat historik. Por objektivat që duhet përcaktojë një kombi janë të domosdoshme. Dhe këto objektiva duhet të kenë gjithashtu diasporën në parerojt tyre. Më kujtohet një nga debatet me njerëzit në diasporë në Boston, në Universitetin Harvardit, kur një prej shqiptarëve më të mençur që unë kam njohur më tha, e di si është kjo punë, tha, ne të diasporës ta kemi arrit një standard caktuar jetese. Dhe jemi nga ato njerëz, po ta them tha në mënyrë cinike, që sot mund të themi, a ke nevojë për çadër, pasi ka dalë dielli. Pra na takon që ne në radhë parë ta bëjmë këtë vend më të jetueshëm. Ne në radhë parë ta bëjmë këtë vend më të drejtë. Ne ta brendojmë këtë vend, i vendosim etiketën këtij vendi, se për çfarë duhet të jemi. Ne gjithë këtu, para sa ta drejtojmë gishtin njëri tjetrit, duhet i bëjmë pyetjen vetes. Ku isha unë 2-3 javë, 2-3 muaj, 2-3 vite para se Bashkimi Evropian të merrte vendimin për Shqipërinë? Miq, mos ta harrojmë, Evropa ka jetuar 550 vjet pas Shqipërinë. Mund të jetojë edhe 500 tjera. Po ne do t'ja falim vetes? Në rast se ne do t'ja falim vetes, çfarë do të thonë fëmijët tanë? Çfarë do të thonë fëmijët tanë? Kur kam qenë student në Hollandë, tregoni rastin e Shqipërisë për 95-96-ën, për humbjen e shansit historik për të pasur një marrëveshje asociimi. Unë nuk dua që vajza ime dhe djali im nesër të mësojnë të njëjtën histori që kam mësuar për 95-ën dhe 96-ën, në 2015-ën, në 2020-ën, në 2025-ën, 2035-ën. Kjo nuk është një çështje e majtë djathtë, po, nëse doni si socialist, si progresist, si politikan, si qytetar, më shqetëson përqendrimi i të ardhurave në një grup njerëzish. Më shqetëson prirja jon për zgjidhjet lehta, në vend që të punojmë për modele të qëndrueshme. Edhe pse kam respekt maksimal për kapitalin, më shqetëson që ne vazhdojmë të eksportojmë kapital njerëzor 30 vite pas shëmbjes së regjimit komunist. Më shqetëson që ne nuk kemi ende dot një partneritet besimi dhe zhvillimit të qëndrueshëm me diasporën. Më shqetëson fakti që edhe pse duam një orë më parë të hapim procesin e bisedimeve për antarësim Bashkimin Evropian, nuk kemi 1, 2, 5, 50 njerëz nga diaspora që të vinë këtu të punojnë me ne për ta modernizuar Shqipërinë, për ta demokratizuar Shqipërinë, që të vinë këtu dhe të ndërtojmë një sistem gare, një sistem më drejt, një sistem më të qëndrueshëm për ta brenduar pse jo Shqipërinë si e parën trenin Europës në këtë rajon. Faleminderit.